Adrola Dushi këtë kohë ka marrë një pushim nga angazhimet si modele, duke u fokusuar më shumë te jeta e saj personale që është ndarë mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku ka familjen, edhe Shqipërisë, edhe pse hapur rreth jetës së saj, si në rrjetet sociale ashtu edhe në interviste a modelja, ka një aspekt të jetës së saj që e ruan me fanatizëm, romancat, që pas ndarjes nga Dispatushi vite më parë me të cilin ka edhe një djalë, Adrola nuk ka prezantuar as një herë as një partner, edhe pse është aluduar jo rallë herë për lidje, veta jo nuk ka pohuar as gjë. Mirë po së fundmi modelja ka tërhequr vëmendje me një status të publikuar në Insta Story, ajo ka shpërndar një postim ku thuhet, mos e tepro, ndjenja venitet atëherë kur dashuria bëhet peng i gjërave të parëndësishme. Dhe krasa e ka shtuar, pikërisht, nuk dihet sepse ajo e ka shpëndar këtë status dhe kujt për i dërgon një mesazh të koduar, por ndjekësit e saj janë bërë kurioz. Në intervista, Adrola ka deklaruar se është e hapur për njeriu në duhur dhe kur dashuria të trokas, do e hap zemrën, por i vetmi njeri që i ka vjedhur zemrën si pasaj, është Troi. Troi është kapo i vetëm jetës time pasi është i vetmi njeri që më çon në qell dhe më zbret në tokë brenda një sekonde. Ai është i vetmi që më komandon dhe më prish planet e mia. E kam thënë dhe herë të tjera që pa të jeta ime nuk do të kishte kuptim. Është problemi më i bukur jetës time, por me asgjë tjetër në botë nuk do ta ndryshoja. I them shpesh, po të mos ishe ti, nuk do të isha asun. Dhe ai më përgjigjet, e di oma. Unë e di që ai nuk e kupton dot çfarë do thotë kjo tani, por duke dëgjuar shpesh, do ta mbaj mend dhe me siguri do ta vlerësoj kur të jetë më i rritur, është shprehur Adrola pak më parë në një intervistë.